Miq të programit Motiv, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi edhe në një edicion të radhës të programit Motiv, program që gjithmonë synon që të sjellë dritën pozitive në ekran duke promovuar kështu histori suksesi dhe duke folur për vlerat. Një vlerë shumë e rëndësishme e shoqërisë tonë është pikërisht edhe përgjegjësia shoqërore. Një vlerë të tillë fatmirësisht shumë nga bizneset tona në vendin tonë e posedojnë. E aq më mirë kur këto biznese grumbullohen nën aurën e një fondacioni të përbashkët për të bërë më të mirën për shoqërinë. Kjo është pikërisht edhe motoja e fondacionit Albis, një fondacion që për shumë vite, pothuajse për dy dekada, ushtron veprimtari të sferave të ndryshme, duke filluar nga bursat e studentëve, mirëpo vitin e fundit është zgjeruar edhe në shumë segmente të tjera dhe është një mundësi e mirë kjo që të flasim për pikërisht këto segmente të tjera të fondacionit Albis dhe atë se çfarë ka në vizion, në mision për të përmirësuar tek shoqëria jonë. Me shumë kënaqësi do të ftoj drejtorin ekzekutiv të Fondacionit Albis, zotri Besir Dernjanit, të ma bashkangjitet në studio dhe të flasim pak më gjerësisht për gjitha këto. Mirë se erdhët në studio, është shumë kënaqësi Besir, si gjithmonë. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, akomodoni në studion e Motivit. Faleminderit, edhe për neve është kënaqësi dhe nder. Gjithmonë është reciproke. E përmenda moton e Fondacionit Albis në të mirë të shoqërisë. Një moto e rëndësishme, por një moto që përshkruan shumë mirë edhe gjithë atë vizion edhe mision që e keni ndërmarrë. Para se dalim te vizioni dhe te misioni, më ka rënë në sy që këto muajt e fundit, anash veprimtarisë së bursave që ju karakterizon për më shumë se 14 vite, e keni zgjeruar veprimtarinë në shumë segmente të tjera të shoqërisë ku e keni gjykuar që ka nevojë për intervenim. Sa intenzive këto muaj? Realisht, fundacioni është aktiv gjatë gjithë kohës edhe mundohet që të sjellë programe dhe aktivitete të cilat i ballafaqon sfida, në kohën tash që jemi kohën e re, dhe mendoj që ne po mundohemi të krijojmë programe dhe aktivitete të përshtatshme për të rinjtë edhe për moshat të ndryshme, për segmente të ndryshme dhe andaj edhe kjo ju ka rënë në sy juve që fundacioni është aktiv në shumë segmente tjera. Do ndërlidhem ndoshta te motoja, për shkak se është pikë që unë zakonisht mundohem të elaboroj, tham është një moto shumë e thjeshtë për të mirën e shoqërisë, me pak fjalë, mirë po shumë filozofike. Gjithçka që bëjmë ne është në të mirë të shoqërisë. Gjithçka që ne angazhohemi të përmirësojmë është në të mirë të shoqërisë. Dhe kjo ka qenë një mision fisnik që e kemi ndërmarrë ne si fondacion së bashku me partnerët tanë, mbështetësit tanë dhe po rezulton në një histori suksesi. Jemi në vitin e 14, vitin e ardhshëm kemi vitin jubilar dhe kjo tregon që i ka qëndru kohës gjatë Fondacioni Albis. Absolutisht, qëllimet e mira gjithmonë i qëndrojnë kohës. Po si ka nisur historia e suksesit të Fondacionit Albis? Fillimisht ka qenë Fondacioni Dauti, dhe pastaj grumbulloi akoma më shumë biznese në aurën e vet dhe u shndërrua në Fondacionin Albis. Si ka nisë kjo histori? Realisht ka nisë nga themeluesit e fondacionit, atë kohë Fondacioni Dauti, nga kompania Dauti Commerce, mbi përgjegjësinë, mbi një koncept mbi përgjegjësinë shoqërore korporative dhe filantropinë, ku kompania ka vendosë, në një formë të organizuar, të ndihmon dhe të kontribon në shoqëri. Pastaj ky mision kur filloi, vetëm se njohu, u njoh nga kompani të ndryshme, nga individ të ndryshëm të cilët e mbështetën dhe suportuan fondacionin, dhe më pastaj e pam të arsyeshme që pronarët e kompanisë Dauti Commerce asaj kohe vendosën që ta ribrandojnë në vitin e 5 të fondacionit, në Fondacioni Albis, duke ju dhënë mundësi edhe kompanive tjera të janë pjesë e fondacionit, ku ne numërojmë dikun 15 kompani themeluese të Fondacionit Albis. Kjo tregon që kemi një mbështetje, kemi një bazament shumë të shëndosh për të kriju programe dhe për të realizuar aktivitete me përfitim shoqëria që të ketë përfitime të pozitive në këtë rast. Besir, je që nga fillimet, me sa mbaj mend aty. Gati 13 vjetë. Gati 13 vite. Më intereson të di që nga fillesa, kur je bërë pjesë aty, çfarë ke nuhatur, cila ka qenë forca lëvizëse e këtij misioni? Që ka qenë motivi kryesor i njerëzve që e themeluan edhe e zhvilluan për kaq shumë vite? Realisht edhe motivi personal, por edhe motivi shumë partnerëve dhe mbështetësve tonë dhe kompanive ka qenë ajo që ne të bëjmë diçka për shoqërinë tonë, bëjmë diçka pozitive dhe duke fillu nga ajo që ne duhet ndërmarrim, të fillojmë nga vetja jonë. Unë fillimisht kur jam punësu si një ri, si një administrator i cili kam menaxhu me disa aktivitete të fondacionit, e më pastaj jam ngrit në detyrë duke menaxhu me financat e fondacionit, e më pastaj Sot drejtor ekzekutiv. Drejtor ekzekutiv, po ajo që është më rëndësishme ajo misioni i fondacionit dhe kur mishërohesh me misionin, Pastaj nuk e ndjen si si punë, e ndjen më shumë si mision dhe jemi bashkangjitë asaj, themi kështu terrenit të kompanive të cilët mbështesin dhe bëjnë mirë në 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 shoqëri. Dhe kjo është ai motivi kryesor, domethënë motivi që të bëjmë mirë, të bëjmë projekte dhe aktivitete që kanë me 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 ndikim pozitiv në shoqëri. Duke pa atë feedbackin që ne nuhasim dhe e shohim gjatë realizimit të iniciativave tona, realisht ajo është një motiv që na detyron dhe na shtyn përpara që të bëjmë ende më shumë aktivitete dhe programe të fondacionit. Në një shoqëri që ka shumë probleme, qoftë nga aspekti i funksionimit, qoftë nga aspekti i politikave që mbizotrojnë, vlerat shoqërore disi edhe veniten. Por në këto situata është shumë e rëndësishme që secili nga ne që jemi pjesë e kësaj shoqërie ta kuptojë misionin që secili prej nesh duhet ta ketë në një farë mënyre që t'i kontribuojë një lloj përmirësimi dhe të mos presim që ai ndryshim të na vijë nga lart. Sa është e pranishme ndjenja e përgjegjësisë shoqërore tek bizneset në vendin tonë, Besir? E përmende që janë 15 kompani në kauzën tuaj. A ka qenë e vështirë që, ja, themeluesit e fondacionit tuaj t'i tërheqin pas vetes edhe pronarët e kompanive të tjera dhe sa janë kompanitë edhe të tjera të hapura për bashkëpunime qoftë edhe në projekte të caktuara? Realisht është një mjedis konservativ. Edhe ne kemi dashur duke kriju shembuj pozitiv, edhe duke kriju shembuj të përshtatshëm për ata që të kuptojnë. Kjo ka qenë edhe një farë lloj, është edhe misioni i fondacionit, një farë lloj edukimi mbi konceptin e përgjegjësisë shoqërore korporative që këto kompani përveç se në mënyrë duke realizu aktivitetin e tyre ekonomik, përfitojnë me një farë forme të kthejnë shoqërisë në një diçka pozitive. Dhe forma më e mirë e mundshme është kanë kur gjitha kompanitë ose një pjesë e kompanive grumbullohen dhe ulen në një tryezë së bashku dhe vendosin mbi pikat strategjike se si mund të ketë shoqëri ta vetëdijsojnë. Ne kur kemi fillu nga fondacioni, kemi fillu nga bursat. Para 14 viteve ka qenë kohë ku shoqëria jonë shqiptare ka qenë mes dy mendjeve familjet e tona, të themi kanë qenë mes dy mendjeve për shkak të vështirësive ekonomike se vajzat dhe djemtë e tyre atë vazhdojnë me studimet. Dhe asaj kohe kemi vlerësuar që ne do duhet të kontribuojmë dhe t'ju ndihmojmë këtyre familjeve, t'ju ndihmojmë edhe studentëve të mirë që t'i themi që duhet të krijojmë një shembull të mirë për shoqërinë dhe kjo ka rezultuar diku mbi 3000 studentë sot bursistë të fondacionit. Edhe kjo është një përkrahje që ka rrjedhë dhe i ka motivuar edhe bizneset, po nga ana tjetër kemi kontribuar edhe në vetëdijsimin e kompanive të tjera, të cilët nuk kanë qenë pjesë e jona. Për shkak se ne nuk i ftojmë kompanitë na bashkangjiten, ne i ftojmë të na bëhen partner. Edhe kjo është ndoshta ai ndryshimi që ne i shohim bizneset si partner, me një farë forme që së bashku duke realizu këto aktivitete, këto programe, kemi ndikim pozitiv në shoqëri, nga ana tjetër dhe përfitimet për këta kompani janë të evidente, për shkak se shumica prej tyre bursistëve janë pjesë e kompanive, ndoshta na ndihmojnë neve si fondacion ose në forma të ndryshme nga ku janë dhe ne e kemi, unë zakonisht këto 13 vite e kam përcjell një mesazh tek studentët, sot dikush ju ndihmon, nesër ju ku do jeni dikun profesionalisht i angazhuar ta ndihmoni dikë. Edhe kjo është një mision që do vazhdojë, është zinxhir dhe mendoj që kjo është një vlerë shtesë që ne si fondacion mundohemi ta bartim tek këta të rinj. E nisët me bursat dhe ka qenë besoj një nisje strategjike sepse dikush shumë i mençur se unë e ka thënë që të investosh te të rinjtë, në fakt të respektosh të rinjtë ke bërë investim dhe të ndihmosh ata në fakt është investimi më i mirë, më afatgjatë sepse ai investim pastaj i kthehet shoqërisë. Gjenerata e 14 e bursistëve, 175 bursa edhe 130.000 euro vetëm këtë vit fondi i bursistëve. A ka histori suksesi? Ka histori suksesi, ne kemi shumë histori suksesi që na përcjellin brenda fondacionit. Kemi shumë të rinj dhe të reja të cilët i kemi mbështet në aspektin e bursave dhe jo vetëm. Dhe pastaj ato të rinj sot i shohim që janë bartës të proceseve të ndryshme edhe ajo që na gëzon neve janë bartës të misionit tonë, që nga pozicioni ata që janë të ndihmojnë të tjerët, edhe realisht ky program ka tregu veten që këto 14 vite, këto 14 gjenerata ne kemi mbështet shumë student të mirë, të cilët i kemi motivu, edhe ajo që e përmenda që realisht krijojmë një model pozitiv për shoqërinë tonë, që t'ju shërbejë edhe pjesës tjetër. Ju kemi dhënë shumë studentëve hapësirë dhe mundësi që të shprehin kreativitetin, talentin nëpërmjet kësaj përkrahje, të jenë më afër biznesit, të jenë më afër ëndrrave të tyre. Në një farë forme kemi kriju dhe kemi shumë histori suksesi, do e ndaj me ju një email që kemi pranu vitin e kalu, një studente e cila ka qenë bursiste jona dhe jeton tashmë dhe vepron në Gjermani, edhe tregon thotë se atë kohë nuk e kam kuptu mbështetjen e juj, thjesht e kam pas sikur një mbështetje financiare për të ndihmu mu për të ndjekë studimet. Mirëpo sot, këtu ku jam dhe veproj e shoh që ato vlera të cilat ju i keni mbjellë në një, nëpërmjet përkrahjes që është bo, realisht kanë kanë qenë një vlerë shtesë. Edhe sot unë këtu ku jam, mendoj me një farë forme se si unë mund të ndihmoj një student dhe të paraqitet si donatore e Fondacionit Albis që të përkrah student. Edhe kjo është ajo cirku që ne dojmë realisht që të bëhet një farë lloj rrethi funksional, që sot bizneset mbështesin këta të rinj, këta të rinj nesër mund të mbështesin të rinj të tjerë dhe më një farë forme të jetë e vetëqëndrueshme si iniciativë. Absolutisht. Përveç bursave, që është misioni juaj 14 vjeçare dhe çdo vit e keni një eveniment nga më të bukurit që ndodh tek ne, ku në fakt shfaqen në skenë të rinjt më të mirë të vendit, sepse janë studentët me, edhe me përskaj bursave, do me thënë që janë të aspektit social, ka edhe bursa meritore realisht, ku realisht në atë skenë dalin edhe studentët më të mirë. E keni paraparë dhe një segment tjetër që më la shumë përshtypje, pikërisht për të motivuar studentët që bëjnë pjesë tek studimet deficitare dhe që për cilët më shumë të realisht shteti ka nevojë. Çmime për studentët që janë me notë mbi 9 në shkenca natyrore dhe teknike. Pse ky element? Thash, neve çdo herë analizojmë dhe në aspektin strategjik shohim se si mund ne t'i kontribuojmë pozitivisht kërkesave të shoqërisë. Kjo ka qenë një kërkesë prej biznesit që ne t'i mbështesim, t'i përkrahim dhe ta mirënjohim suksesin e arritur dhe kemi bërë një program për studentët diplomuar me 9.0 në drejtimet e shkencave që i përmendet edhe realisht po mundohemi që këto t'i mbështesim në një farë forme për të kriju një shembull pozitiv dhe ndoshta për të tërheq pjesën tjetër të bursistëve se ja dikush e njeh suksesin tonë, edhe në një farë forme të krijojmë një grup të studentëve të mirë dhe prej atij grupi të mundohemi që të kemi ndikim pozitiv në shoqërinë e shumë suaza dhe t'i mbështesim për shkak se mbështetja jonë e bursave ne nuk e shohim vetëm si një segment financiar ose meritor, por ne thjesht e shohim sikur një institucion i cili mbështet dhe ju nuk jeni vetëm. Përveç familjes që keni përskaj, ke edhe një organizatë, një rrjet të kompanive, të cilat mbështesin, mirënjohin suksesin tuaj dhe vazhdojnë të mbështesin dhe pas diplomimit. Edhe kjo ka qenë një program që është një program që realisht ka burimin prej kompanive, edhe mendojmë që është gjenerata e tretë, edhe mendojmë që dal ka dalë të krijojmë një alumni, pastaj të ketë efektet pozitive të këtyre studentëve të cilët kanë diplomu me sukses mbi 9.0. E në linjë me këtë, pash që keni bërë edhe një hap shumë të mirë drejt fokusimit ndaj inovacionit. Hekatoni, i organizuar disa muaj më parë, të paktën nga pamjet në video, duket një eveniment që ka pas shumë energji rinore brenda dhe shumë kreativitet brenda. Por besa edhe motivacioni nuk ishte qenë i vogël, sepse shpërblimi kishte qenë 10.000 euro. Më tregoni pak për hekatonin. Hekatoni është pjesë e një projekti të cilët e realizojmë me komunën e Tetovës për digitalizimin e shërbimeve komunale. Dhe ka qenë një aktivitet ku ne kemi dasht që përveç aktiviteteve që i kemi tjera në projekt, kemi dasht të ndëgjojmë zërin e të rinjve për shërbimet digjitale. Ajo që e përmenda para, që ne mundohemi të krijojmë mundësi dhe hapësirë për këta të rinj. Edhe ajo që neve na gëzon për shkak se kishim një, në thirrjen publike, kishim një numër shumë të madh të të rinjeve të cilët u paraqitën në këtë hakaton dhe ne në një komision profesional bëmë përzgjedhjen e atyre të cilët ide të cilat janë të realizueshme dhe të nevojshme për shërbimet e komunës dhe rezultoi me një aktivitet dyditor i cili realisht neve si fondacion na dha një përgjigje shumë të saktë se kjo rini ka potencial, vetëm se do të duhet të kanalizohen në formë profesionale dhe të jepen një përkrahje. Në atë aktivitet fituan 4 çmime nga 10.000 euro, të cilat do të realizohen deri në periudhën e shtatorit, do kemi projekte e aplikacione konkrete për digitalizimin e shërbimeve komunale të komunës Tetovës. Kjo po mundohemi të tregojmë edhe një shembull pozitiv, edhe ajo që më ka pëlqyer nga krejt kjo ngjarje që ka rrjedh, ka qenë komentet e shumë kryetarëve të komunave, të cilët e kanë menduar të njëjtën se si t'i kyçin të rinjt në krijimin e politikave të reja, digitalizimin sidomos për shkak se të rinjt me këtë pjesën e programimit mund ta ndihmojnë. komunën në këtë veprim, edhe realisht gjejmë një gjuhë të përbashkët që në të ardhmen të shohim pse mos të jenë aktivitete të përvitshme, të cilat komuna do t'i konsulton të rinjtë çfarë zgjidhje inovative digjitale mund t'i ofrojnë komunës për ta lehtësuar qasjen ndaj qytetarëve, ndonjë servis të caktuar që japin komunat e tona. Dhe kjo është ndoshta ajo që ne zakonisht mundohemi për çdo aktivitet të përcjellim një mesazh dhe të tërheqim tjerë pastaj pas pas këtij mesazhi. Kjo me një farë formë është të gjuash dy tre zogj me një gur, sepse realisht ndihmon edhe në përmirësimin e shërbimeve lokale, që janë shumë të rëndësishme për qytetarët, po ekziston edhe një lloj, të paktën sipas hulumtimeve që janë bërë edhe studimeve që janë bërë, ekziston një mosbesim i të rinjve ndaj institucioneve, edhe një momentum i krijimit të një lidhjeje me institucionet ku të rinjtë japin ide dhe komunat mbase shprehen të gatshme për t'i zbatu, është diçka shumë strategjike. A janë realisht të hapura komunat për t'i përthithë këto ide të të rinjve dhe për t'i vlerësu e për t'i edhe apliku pastaj se ajo është motivi kryesor, besoj, kur i sheh të implementuara? Realisht në rastin tonë me Hakatonin, komuna e Tetovës ishte e hapur, dhe aktiviteti ka qenë i organizuar nga fondacioni, tërë i menaxhuar nga fondacioni, Dhe kam komisioni që ka përzgjedh këto fitues, ka qenë prej universiteteve shtetërore me profesor që të cilët realisht e kuptojnë aspektin profesional të atyre aplikacioneve. Dhe ajo që, që ka gëzu, thash, është një shembull shumë i mirë ku komunat mund të krijojnë një instrument të ri të dëgjimit të zërit të të rinjve, edhe nga ana tjetër jemi kemi qenë ne aty jo rastësisht, kemi qenë për të tregu që Jemi këtu për të realizuar sikur programet tjera që realizohen me profesionalizëm, me mbi parimet e profesionalizmit, realizohet edhe hakaton, edhe ka rezultu shumë pozitiv. Edhe ne kemi besu prej momentit, për shkak se ai projekt ka fillu që 3 vite, edhe ky moment i hakatonit ka qenë shumë i përshtatshëm për shkak se kryetarët e komunave, shumica prej tyre që unë kam kontakt personal ose me fondacionin, e kam pas si instrument që do duhet të analizojnë. Ndoshta themi shumë shkurt, kjo është pak edhe aspekti menaxherial i kësaj. Absolutisht. Për shkak se një aplikacion të tillë komuna nëse e don ta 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 bleje në një kompani IT do të kushtojë shumë. Ndërsa kjo nga ana tjetër edhe dëgjon zërin e të rinjve, edhe me kosto shumë më të ulët do fitosh një shërbim digjital i cili mund të përmirësojë komunikimin mes komunës edhe dhe qytetarëve ose bizneseve edhe formave të ndryshme. Edhe kjo është një një ndoshta një strategji e re që edhe ne mendojmë jo vetëm me komunat, po edhe me bizneset ta zhvillojmë nëpërmjet hakatoneve të ndryshme, bizneset të sigurojnë gjetje, zgjidhje profesionale edhe shumë më të lirë nga të rinjtë, nga ana tjetër të rinjve ju japim një qasje profesionale dhe një mundësi për t'u lidhë me këta biznese ose komunën në këtë rast. Është gjithmonë mrekulli kur ju jep mundësi të rinjve. Kur ju krijon platformë, kur ju jep kushte, kreativiteti i tyre e bën punën e vet dhe aq më shumë që në një sferë si digjitalizimi që edhe në një hulumtim që ju e kishit bërë, kishte dalë si segmenti që të rinjtë më së shumti e preferojnë sot edhe për aktivitete, kështu që gjitha elementet tamam në në vendin e duhur. E përveç inovacionit edhe të rinjve, pashë jeni fokusuar këtë vit edhe tek fuqizimi ekonomik i grave. Një tjetër problematikë shumë e rëndësishme në shoqërinë në shoqërinë tonë, po edhe një tjetër segment që patjetër duhet të ndihmohet nëse duam shoqëri të shëndoshë. Asnjëherë nuk do të jesh vetëm, motoja e projektit dhe keni bërë realisht kurse të furrtarisë dhe të pastiçerisë për gra. Sa ka rezultuar pozitivisht kjo pashë interesimi ka qenë goxha i madh. Realisht ka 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 qenë aktivitet që e kemi realizuar dhe ka qenë aktivitet shumë pozitiv që ka është mirëprit nga gratë e, e tona dhe realisht ka pas një numër të madh të aplikimeve. Gjatë verës së kaluar kanë ndjek kursin dhe në fund ata, domethënë, presim ende vazhdon ajo certifikimi, që ata gratë të certifikohen si profesioniste të pastiçerisë dhe furrtarisë, në një farë forme që ata të mund të gjenerojnë të ardhura vetë, të qasen në tregun e punës dhe të krijojnë një farë lloj jo varësie ekonomike nga familja ose varësisht prej nevojave. Edhe kjo është një strategji e re që ne kemi fillu shumë moti, që nga kursi i rrobaqepësisë, ku kemi pas shumë gra të cilat nëna vetushqyese, të cilat kanë kërku ndihmë nga ne për kushtet esenciale të jetës dhe ne kemi mendu që ok, ne mund t'i mbështesim një periudhë të caktuar. Po ndoshta është më e mirë nëse ne i mësojmë ata se si se si ata të gjenerojnë të ardhura, të krijojnë vetë një biznes, edhe duke u nis nga ky program i rrobaqepësisë që ka rezultuar shumë me sukses, kemi filluar edhe këtë programin e pastiçerisë dhe furrtarisë. Dhe mendojmë që mbi krijimin e kushteve, sikur te të rinjtë që mundohemi të krijojmë kushte, edhe te kjo pjesë e kategorisë shoqërisë tonë, Gratë, ne mundohemi t'ju krijojmë kushte, t'ju japim informacion, t'ju japim njohuri dhe pastaj ata varësisht gjithkush prej shkathtësive të veta, prej aftësive të veta do duhet të gjendet në tregun e punës. Mrekulli. A ka këtu histori suksesi, ndonjë grua që ka arritur tash ta ketë pastiçerinë ose furtarinë e vet? Ka, për shembull mund të jetë një dy tre biznese të cilat kanë funksionu jo formalisht në shtëpitë e tyre. Nëpërmjet këtij kursi ata do të certifikohen dhe do kenë mundësi të zyrtarizojnë biznesin e tyre si një biznes, ta formalizojnë një biznes shumë normal. Dhe kjo realisht është një histori suksesi ku ne mundohemi duke kriju këtë shembull pozitiv, të shërbejmë për gratë të tjera që realisht ju mund t'ja dilni, vetëm se të duhet angazhim edhe në këtë formë durim. Edhe pak shtytje, se kjo i ndihmon edhe ekonomisë të vendit, edhe kjo ka, edhe kjo ka elemente tjera strategjike pas. Një fokus tjetër shumë i rëndësishëm rinia e zonave rurale. Nuk ishin qenë të pakta projektet dhe aktivitetet që janë fokusuar në këtë drejtim. Shumë intervenime në shkolla fillore, në krijimin e kopshteve për lojra, por diçka që më la shumë përshtypje qendra rinore e komunës së Tearcës. Një bashkëdyzim i segmenteve shumë të rëndësishme për ju, rinia, në anën tjetër edhe krijimi i qendrave rinore për ta. Krijimi i qendrave rinore ka qenë një diskutim që shumë shpesh është bërë edhe në studion e Motivit, sepse kemi dashur të japim një shtysë pikërisht kësaj tematike, sepse mungesa e hapësirave për të rinjtë e sjell edhe pasivitetin e tyre në një farë forme. Kanë qenë vetë të rinjtë e Tearcës që ju kanë kërkuar ndihmë ose ka qenë një aktivitet i inicuar nga ju? Ka qenë një aktivitet i inicuar nga ne dhe ka qenë aktivitet që është realizuar në katër komuna rurale. Edhe jemi mundu që problematikat me të cilët të rinjtë hasen, në një farë forme t'i kanalizojmë edhe nëpërmjet modelit tonë të bashkëpunimit me trekëndshin, kisha thonë, shoqëria civile, bizneset, institucionet lokale, gjejmë një zgjidhje të përshtatshme që ata të kenë një farë forme të realizojnë ato problematika apo prioritete. Dhe është një model që funksionon, është një model, të rinjtë janë mjaft aktiv, ajo që do duhet thjesht është t'i ndëgjojmë, po jo vetëm t'i ndëgjojmë, po pastaj edhe të veprojmë, edhe të krijojmë ata të cilat ata besojmë. Shembull konkret e kemi komunën e Tearcës, ku në bashkëpunim me një organizatë lokale, kemi arrit që të krijojmë kushte që të rinjtë të kenë një qendër ku mund të realizojnë aktivitetet, programe vjetore të organizatës, aktivitete të ndryshme, në një farë forme krijojmë një instrument, infrastrukturë, se si ata mund të realizojnë qëllimet e mira që kanë për shoqërinë. Ne kemi qenë të befasuar prej ideve të të rinjtë që kanë, edhe shumica e kanë këtë problematikë që shumica e këtyre komunave nuk kanë hapësira. Po. Edhe duhet ndoshta në nivel nacional nga 80 komuna, diku afër 20 komuna kanë qendra po. për të rinj. Edhe pse ligji e kërkon një gjë të tillë, ligji për të rinjtë. Jashtë asajna në disa komuna që ne kemi punu, nuk kam pas as këshilltar për të rinj, po. i cili është me ligj që do duhet të jetë një person i cili punon me aktivitetet rinore, dhe ne jemi mundu që pak a shumë këto problematika t'i shfaqim së bashku me partnerët tanë ndërkombëtarë të cilët në këtë rast na kanë mbështet edhe ka rezultu shumë pozitive. Kemi kriju katër këshilla rinorë në katër komuna, mund të themi në komunën e Sarajit, në komunën e Tearcës, Bërvenicës dhe Zhelinës, dhe këta katër këshilla rinorë kanë propozu aktivitete të ndryshme që kanë realizu në kuadër të këtij projekti, edhe ndër ta ka qenë edhe qendra rinore në Tearcë, ndërsa në aktivi në komuna tjera ka pas problematika tjera, ndër ta ka qenë edhe pjesa e hapësirave për të rinj, që ka ngel një ndoshta dikund në mes të procesit ose normal ka nevojë për mbështetje më të madhe financiare, po ajo që realisht ne angazhohemi që të krijojmë kushte, krijojmë një infrastrukturë se si të rinjtë mund të shprehin kreativitetin që kanë edhe njëjtë sikur te pjesa e hakatonit edhe në shumë sfera të ndryshme ata mund të na ndihmojnë. Ajo që është e rëndësishme ne t'u japim mundësi dhe hapësirë. Ne luftojmë për këto dy elemente që të rinjve mendojmë që ju takojnë në shoqëri. Absolutisht. Por nuk ka qenë e rëndësishëm fokusimi juaj tek rinia rurale, sepse është një segment që paksa është lënë më më pas në krahasim me me të rinjtë e qyteteve ose edhe kryeqytetit. Realisht edhe me pjesën e kryeqytetit, ne me të rinjtë kemi kontakt të vazhdueshëm, po ajo që e lehtëson për shkak se themi në qytetet e mëdha ka një infrastrukturë bazike. Absolutisht, dhe mundësitë janë më të mëdha. Është mundësitë më të mëdha, ne kemi vlerësuar që ka është më e rëndësishme kjo pjesa e komunave rurale, ku atje është edhe pjesa e kulturës së mbyllur, kemi mundu që me një farë forme të hapim këtë debat, të krijojmë mundësi, edhe brenda për brenda punët, ndoshta iniciativa të ndryshme që kanë lind nga këto këshilla rinorë, që kanë të bëjnë me përmirësimin e jetesës në fshat. Edhe kjo tregon që ne dojmë krahas biznesit që kemi, krahas studentëve që kemi, të kemi edhe të rinj aktiv, të cilët do ta mbajnë gjallë këtë mision, që ne e promovojmë dhe vazhdojmë të punojmë. Besir, çfarë është platforma për investim në komunitet? Platforma për investim në komunitet ka për qëllim që ne do të jemi si shoqëri aktive, qytetarin aktiv, i cili jo vetëm paraqet ankesë që nuk funksionon diçka, por ndërmerr hapa për të rregullu atë gjë. Edhe jo vetëm, po aty do duhet ketë akterë të ndryshëm, të cilët i bashkangjiten, është pushteti lokal, është biznesi, janë sektori jo qeveritar, dhe në një farë forme të krijohet ajo pjesë e dialogut, ku gjithë ata të cilët i tangon ajo problematikë të ulen, të diskutojnë, të zgjedhin zgjedhjen më të mirë, pastaj duke gjetë zgjedhjen, pastaj bëjnë edhe planin se si të financohet dhe të realizohet ajo e njëjta. A funksionon kjo sinergji në shoqërinë tonë? Funksionon. Se ka një skepticizëm shumë të jo. madh kur vjen kjo në diskutim. Realisht funksionale është, po varësisht prej qëllimit ose aktivitetit, problematikës që kanë në këtë rast. Ajo që neve kemi fillu nga modeli jonë, nga misioni i organizatës tonë. Për shkak se ne kemi fillu nga ajo. Kemi pa një problematikë, jemi mundu të krijojmë zgjidhje, pastaj jemi ulë, kemi diskutu me gjithë ata të cilët përfshihen atë problematikë, edhe është forma më e mirë për të qasë një problematike të caktume, për të arrit vetëdijësimin për një problematikë të caktume dhe është funksionale si model, është tregu mjaft i suksesshëm. Mi trego disa prej rezultateve që i ka prodhu tek ne. Kjo është një platformë që funksionon akoma. Është një platformë që, për shembull, mund të themi këta që biseduam për qendrën rinore. Po. Kjo është kur ne jemi ulë, së bashku me komunën e Tearcës, me të rinjtë, me OJQ-të e Tearcës, dhe kemi rënë dakord që kjo është problematika, kjo na mungon. Kjo na mungon është një hap. Hapi tjetër ka qenë që ndërmirret se si do duket, çfarë aktivitete do të realizohen në atë qendër. Dhe hapi tretë ka qenë që të mundësohet të implementohet, po. realizimi i asaj ideje. Kemi pas shumë aktivitete tjera të cilat janë iniciu edhe nëpërmjet kësaj platforme, intervenimi në shkolla të ndryshme. Mund të ndaj një histori suksesi ku ne kemi pas një kërkesë që të vizitojmë fëmijët në komunën e Sarajit, në shkollën Dituria, të vizitojmë fëmijët një paralele e cila ekziston për fëmijë me nevoja të veçanta. Dhe së bashku me kryetarin e Këshillit Drejtues, caktuam një takim dhe atje pamë që kushtet janë shumë të rënda, shumë të vështira. Fëmijët qëndrojshin në një hapësirë ku ne me Kryqin e Kuq e kemi si qendër për qendër ditore për personat me moshës të tretë dhe realizon aktivitete të ndryshme. Dhe e pamë që nuk është zgjidhja ajo, kërkuam nga drejtoria e shkollës që të na jep një ide se çfarë mund të bëjmë për këto fëmijë, të krijojmë kushte më të mira. Zakonisht ne nga ana e fondacionit vijmë prej bashkëpunëtorëve të biznesit edhe kemi këtë mindsetin e biznesit po, dhe dojmë zgjidhje konkrete. Dhe mos them për pak ditë arritëm që nga një kompani e arkitektit na ofrohet një projekt edhe pastaj dikun nga vetë financimi jonë, dikun një projekt prej 250.000 eurove, ku realizuan 6 klasa në atë shkollë, ku një klasë është e destinuar për fëmijë me nevoja të veçanta, është një dhomë senzorike, e cila do shërbejnë për këta fëmijë dhe për fëmijë tjerë të shkollës dhe kemi kriju 4 hapësira të reja me standardet më të larta për atë shkollë. Kjo ka qenë se si kur iniciohet një problematikë, pastaj shkon vetëdijësimi, është një farë lloj, një farë lloj, themi kështu, hap pas hapi që ne ndjekim një farë lloj template dhe realisht është funksionale. Fantastike, edhe gjithë kjo lloj veprimtarie gjithë këto segmente, por nuk ndaleni këtu. Unë sot derisa po vija në punë, krejt për kuriozitet po e tregoj këtë situatë, takova rastësisht në rrugë gazetaren, Linditën, Lindita Kadriu dhe tha kënd e ke sot në emision tash Fondacionin Albiz. E tha ju kam kërku ndihmë për librat e kopshteve, tha dhe nuk më kanë kthy, më kanë më kanë financu 2-3 herë për të dërgu libra në kopshtet e fëmijëve. Besoj realisht të ndihmoni çdo ide pozitive që vjen prej komunitetit. Ajo është misioni jonë. Ne për ato jemi edhe çdo herë ide të cilat kanë të njëjtin mision, të njëjtin kauzë, ne jemi aty për të suportu dhe për të ndihmu në çfarëdo forme ne që kemi mundësi. Raste të tilla ne kemi shumë, ne kemi një instrument të cilët e kemi në fondacion, kërkesa nga shoqata të ndryshme, individë të ndryshëm që kanë ide kreative që mund të ndikojnë diçka pozitive në shoqëri dhe mundohemi me kapacitetin tonë t'i mbështesim dhe t'i realizojmë ato aktivitete. Realisht ka një qasje shumë pozitive, ajo që që vlen theksohet është vetëdijësimi i biznesit në këtë pikë, edhe ne po mundohemi të krijojmë një farë lloj kulture të re të mbështetjes. Ne duhet të mbështetim njëri-tjetrin për ndikime pozitive. Edhe kjo është një prej mesazheve që i përcjellim tek të rinjtë, se vetë nuk bëhet asgjë. Do duhet gjithë së bashku edhe me një çdokush në formën e vet, dikush mund ta ketë idenë, dikush mund të ketë financiarisht na përkrahje, dikush mund të jetë shumë i mirë në atë profesion që kemi nevojë, edhe të realizohen aktivitete të tilla pozitive për shoqërinë. Kur mblidhen gjitha grimcat bashkë, bëhet. Bëhet. Bëhet edhe ai mozaiku. Besir, cilat janë parimet mbi cilat funksiononi, punoni, cilat nuk lejoni të thyhen dhe që beson se kanë kriju gjithë këtë produktivitet, se gjërat e ne shumë shpesh edhe fillohen, por rrugës ngecin, ose edhe ato ide ndalojnë, pushojnë, sepse ose mungon motivimi, ose mungon vullneti, ose problematikat e ndryshme e bëjnë të stopojë. Po çfarë e ka mbajt fondacionin tuaj, cilat parime, cilat principe? Parime shumë të shumë të të, të drejta dhe të sinqerta, realisht ka qenë transparenca dhe krijimi i besimit në me partnerët të cilët ne punojmë, sikurse me biznesin, me të rinjtë, mos t'i zhgënjejmë ata, se çdokush herën e parë ta jep besimin, po atë besim do të duhet ta dëshmosh që realisht ka qenë i sinqertë dhe ka qenë korrekt. Në këtë formë ne kemi arrit nga një kompani, sot të kemi mbi 60 kompani në rrjetin tonë të Fondacionit Albis. Dhe kjo është rrit me, këtë, me këto vlera, vlerën e transparencës, trajtimi i drejtë i çdo pale të cilët vjen tek neve dhe shpreh troket në derën tonë për mbështetje. Për shkak se kur dikush troket në derën tonë, do, do të thotë që dikush ka besu që ju mund të ndihmoni. Në çfarëdo forme, qoftë edhe rastet sociale, qoftë edhe rastet ku aktivitete pozitive, kulturore të ndryshme që mund të realizohen. Dhe kjo ka bo që fondacioni të jetë një fole, ku gjithkush, kur ka një nevojë për mbështetje, paktën të orientohet, të drejtohet te fondacioni dhe me një farë forme, ne t'i dalim zot. Edhe kjo pastaj ka kriju shembuj dhe shembuj dhe sikur sot që ki pas rastin ju të ndëgjoni, po. edhe shumë tjerë ndëgjoni dhe pastaj nisen nga ky shembull. Fjala e mirë shpërndahet. Shumë e vërtet. Edhe kemi pas këto vlera të përgjithshme, transparenca, të cilat do të jemi të më shumë të sinqertë për shkak se ne bashkëpunojmë me biznesin. Po. Biznesi ka ato parimet e efikasitetit që të realizohet, konkretizohet puna dhe të kemi rezultate konkrete, nga ana tjetër të kemi një menaxhim shumë profesional, për shkak se ne jemi organizatë dhe me ligjin mbi organizatat të cilët ekziston, por realisht ne funksionojmë si një korporatë brenda brenda neve, si një kompani. Posedojmë gjithë ato, themi, sektorë të ndryshëm, që po mundohemi t'i përgjigjemi biznesit nga ana tjetër, ta dëshmojmë ato që ne zotohemi dhe kërkojmë mjete për ato aktivitete dhe nga ana tjetër të tregojmë rezultate konkrete në shoqëri që shoqëria të besojë dhe të jetë pjesë e atyre aktivitete. Askush nuk është pjesë e këtij karavani, po nuk beson në misionin që ne e realizojmë. Ne kemi kriju një ushtri, një ushtri të tërë në shumë aktivitete, pikërisht mbi këto parime, duke krijuar besueshmërinë tek njerëzit dhe duke mos i zhgënje asnjëherë në parimet e tona dhe në misionin tonë që që ne besojmë që është për të mirën e shoqërisë. E këtu qenka një sekret menaxhimi i mirë. Kështu i bie. Po. Çfarë çfarë ke në sekretet tua të menaxhimit të punës? S'e di a më takon kështu të flas personalisht, por realisht unë kam taku një rrjet të bizneseve që janë motiv personalisht edhe për mu, për shkak se ata besojnë dhe kemi kriju qasje profesionale. Po. Ne çdo aktivitet të cilin realizojmë, mundohemi ta kthejmë në aktivitet profesional, edhe kur e kthen në aktivitetin profesional, pastaj angazhohen edhe njerëzit profesionistë të fushave dhe natyrisht do të ketë rezultate pozitive. Po. Për shkak se bëhet nga një ekip profesional, qasja është profesionale, edhe normal ajo pjesa e sinqeritetit, nëse në një aktivitet, në një ide, në një nismë ka sinqeritet, nuk ka pengesë që mund ta ndalon. Kjo është, ndoshta tham, moto e jemja, sinqeriteti dhe ajo ka qenë arma e vetme që kam mbijetu këto 13-14 vjet. Një punë jashtëzakonisht e madhe, kolosale dhe duket që intensiteti duhet të jetë shumë i madh sepse produktiviteti është shumë i madh. A ka momente kur ndjeheni mbase edhe të sfiduar ose ndjeheni të lodhur nga një mision i vështirë në një vend me probleme kaq të mëdha ose keni mekanizma që ju mbajnë ashtu të, të motivuar? Unë do ta ndaj kështu në këtë pjesë. Neve, unë kur kam fillu në fondacion, e kam përjetu shumë emocionalisht kur dikush kërkonte ndihmë nga neve ose krijonim diçka. Edhe më pastaj kjo pjesa e menaxhimit profesional na ka lehtësu pak a shumë, për shkak se ne i trajtojmë çdo gjë, i trajtojmë në mënyrë profesionale dhe ja pa emocione. Po. Ne si popullatë jemi pak kështu popull emocional mhm. dhe mendoj që qasja profesionale na e ka lehtësu çdo sfidë që na ka ardhur. E kemi marrë si sfidë profesionale dhe kemi konsultuar njerëz të cilët realisht ndoshta ka mund të na ndihmojnë, për shkak se kemi një rrjet shumë të madh të bashkëpunëtorëve të fushave të ndryshme, që edhe ata janë meritor për Albizin që është sot. Jo vetëm stafi dhe donatorët, po janë edhe një rrjet i madh i bashkëpunëtorëve i të rinjve që na mbështesin dhe që besojnë te emisioni jonë dhe qasja profesionale i ka bo sfidë, i ka bo ballë çdo sfide që ne kemi pas përballë. Normal, ajo me kohën ndryshojnë sfidat, po unë mendoj edhe besoj në parimin e që ne duhet jemi të përshtatshëm dhe duhet jemi fleksibil ndaj ndryshimeve të cilat ndodhin në shoqëri. Nëse ishte një gjë që do të doje ta ndryshoje në shoqërinë tonë, po të kishe kështu një, një shkop magjik, cili mendon se do të ishte ai segment ose moment ku do të intervenoje menjëherë? Unë mendoj që ne si shoqëri jemi të intimidum me energji jo të mirë, mm -hmm. dhe mendoj që energjia e mirë dhe qasja pozitive ndaj fenomeneve të ndryshme do të na lehtësonte shumë t'i kuptojmë gjërat më mirë dhe më butë. Ne zakonisht nuk kemi në shoqërinë tonë ndodh që kemi problem me tjerët, jo me vetveten. Mm -hmm. Unë mendoj që të fillojmë nga vetvetja me qasje pozitive. Ky ishte një mesazh i mrekullueshëm për ta përmbyllë intervistën. Të faleminderit shumë Besir që ishe pjesë e motivit sot. Unë u mundova që në pika shkurta ta spjegojmë pak misionin që ju keni, sepse gjykoj që sa herë flasim për gjërat e bukura që njerëzit e bëjnë, aq më shumë grupe të njerëzve të cilat i bëjnë vendin tonë, e ndezim një dritë shprese dikun, edhe e ndezim një, një dritë energjie pozitive atje te ato ekranet që na, që na shofin. Kështu që të falenderoj shumë për kohën që e ndave sot për ne, unë ju uroj shumë suksese në misionin dhe në vizionin jo të thjeshtë që, që e keni ndërmarrë. Unë falenderoj juve dhe stafin e juaj për mundësinë që ne të shpalosim këtë punën tonë dhe ndoshta nëpërmjet këtij ekrani ne mund të depërtojmë dhe të prekim dikun mm -hmm. që të bëhet pjesë e këtij misioni. Nuk është patjetër me Fondacionin Albis, thjesht jemi njerëz më të mirë se sa dje edhe të veprojmë diçka pozitive për shoqërinë nesër. Mesazh i mrekullueshëm. Faleminderit shumë Besir. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Miq të programit Motiv, këtu e përmbyllim këtë edicion. Ne do rishihemi sërisht në korrik. Do të kemi pak pauzë. Mirupafshim.